Kafshët në të vërtet mund të bëjnë disa veprime tronditëse. Një shembull i kësaj është kur kjo mace dëgjoi një fëmijë që qante jashtë, pothuajse duke ngrihur për vdekje. Pastaj ndodhi diçka e paimagjinueshme. Banorët e një pallati në rajonin Kugja të Rusisë po kërkonin me dëshpërim të merrin në shtëpi macën e ndërtesës Masha, e cila ishte e dashur nga të gjithë. Sidoqoftë Masha zgjodhi të mos jetonte me askënd. Në vend të kësaj, të gjithë ushqenin dhe ajo vizitonte këdo që zgjidhte sa herë që i pëlqente. Për atë periudhë nuk mund ta gjenin atë. Një nga banorët shkoi ta fuste ushqimin në tasin e saj, por një pjesë ushqimit të natës së kaluar ishte ende aty. Kjo sjellje nuk ishte as pak tipike për Mashën. Ata ishin të shqetësuar. Ata kërkuan gjithandaj ndërtesës për macën, por ajo nuk ishte në asnjë nga vendet e saj të preferuara të gjumit. Ishte një nga ditët më të ftohta të vitit dhe në Rusi kjo do të thoshte shumë. Ata duhej të siguroheshin që ajo të ishte shëndosh e mirë. Macja ishte shumë e rëndësishme për të gjithë dhe ajo mund të ishte në rrezik serioz nëse do të ishte jashtë në të ftohtë. Pavarësisht qimeve së saj të gjata, temperatura ishte mjaft e ulët, saqë ekspozimi i zgjatur mund të ishte seriozisht i rrezikshëm. Përfundimisht ata kontrolluan një kamerën e njërën nga dyert dhe pan macën duke veprua shumë çuditshëm. Macja pothuajse nuk largohej nga ndërtesa e tyre. Ajo rinte brenda në dimër dhe aq më tepër kishte një kënd të ngrohtë në ndërtesë dhe nuk kishte nevojë të dilte jashtë. Megjithatë, këtë herë ajo doli me kujdes jashtë. Në momentin që këmbët e saj prekën borën, ajo tërhoq brenda derës, por më pas ajo qëndroi duke dëgjuar. Fshinjët më vonë thanë se dëgjuan një fëmijë duke qarë jashtë. Por ata nuk menduan asgjë për këtë në atë kohë. Ata do të kuptonin se sa të rëndësishëm ishin ato thirrje vetëm më vonë. Macja më pas shkoi në qoshe dhe ata nuk mund të shihnin se çfarë bëri ajo pas kësaj. Ishte një nga fëmijët e ndërtesës që e kishte kuptuar se diçka nuk shkonte siç duhet kur shikoi të jepte mashës disa mbetje ushqimore. Të gjithë qira marsit u përpoqën të ushqenin shumë macen, por duke qenë se ishte një ditë shumë e ftohtë, ata prisnin të gjenin macen në këndin e saj të preferuar të ngrohtë. Në vend të kësaj, djali gjeti një tas të plot ushqimi dhe asnjë shenjë të macës. Ai e bëri të ditur nënën e tij se ishte e shqetësuar, por ajo nuk mendoi se ishte një çështje e madhe. Macja ndoshta ishte diku tjetër, por fëmia e saj donte shumë macen dhe ai ishte i shqetësuar. Kështu që ajo vendosi ta ndihmojë atë të gjejë mashën. Ata kontrolluan të gjitha vendet e fshehura në ndërtesë, por ajo nuk ishte aty. Ata madje shkuan te banorët e saj të preferuar dhe i pyetën nëse e kishin parë, por askush nuk e kishte parë. Kur dëgjuan se macja ishte zhdukur, shumë prej tyre u bashkuan në kërkim, përfshirë Irina Lova. Banorët e kishin kthyer ndërtesën përmbys dhe nuk e gjetën dot Mashën. I vetmi vend për të kërkuar ishte jashtë dhe ata shpresonin që ajo të mos ishte aty. Bota jashtme ishte plot rreziqe, veçanërisht për një mace që ishte aq e mirë si një kafshë shtëpiake. Makinat që po ngisnin atë natë mund të mos e dallonin macën në dëbor dhe më pas ishte i ftohtë për të cilin duhej të shqetësoheshin. Disa nga grupi shkuan të shikonin kamerën e sigurisë, por Irina nuk donte të priste. Ajo vendosi që do të filloj të kërkoj jashtë. Ajo duhej të vishte xhaketën e saj të trashë dhe çizme dhe doli jashtë. Ajo dridhej dhe brenda xhaketës, por ishte vendosur të gjente macën dhe ta kthente të sigurt. Irina doli jashtë dhe nuk kishte asgjë përpara ndërtesës. Ajo e thiri macën dhe mori një çantë me ushqim për macën. Irina ishte e sigurt se macja do të vinte me vrap në momentin që do të dëgjonte zhurmën, ashtu siç bënte gjithmonë. Ishte një lojë që ata luanin. Nuk kishte rëndësi se ku ishte macja në ndërtesë. Irina do të tunte ushqimin në korridor dhe Masha do të ishte aty brenda pak minutash. Gruaja e dinte që macja do të vinte nëse do të ishte e mundur, dhe kur macja nuk u shfaq fare, kjo e tmerroi gruan. Ajo ishte shqetësuar se çfarë do të thoshte kjo për Mashën e ëmbël. Në hyrjet e ndërtesës varreshin në dëbor disa shenja të dikujt që erdhi deri te hyrja dhe u kthye. Erdhi dikush që i vodi mace. Pse dikush dëshiron të vjedh me mace? Irina nuk mund të mendonte për ndonjë arsye që nuk ishte absolutisht e frikshme. Në pamje të parë, ishte një situatë e tmerrshme. Njerëzit nuk mund të besonin pse dikush do të vihte një mace. Masha ishte një mace e pastre që askujt nuk do t'i mungoj, por në realitet ajo kishte shumë njerëz që e donin. Irina vazhdoi të kërkoj macen gjithandej, bënte gjithmonë më ftohtë dhe shqetësimi i saj po rritej. Ajo duhej të kthehej brenda dhe t'i bënte të ditur djalit se macja që ai e donte aq shumë me të vërtetë kishte humbur. Nuk ishte lajm që ajo ishte emocionuar për të dhënë, sapo ishte gati të hyj brenda dëgjoi diçka të çuditshme. Ishte Masha, por ajo po lëshonte një zë që Irena nuk e kishte dëgjuar kurrë më parë. Ishte sikur ajo po thërriste për ndihmë. Irena ishte e sigurt se macja ishte plagosur, por nuk e priste kurrë atë që gjeti. Ajo ndoqi thirrjen e macës dhe ajo e çoi në një makinë që ishte në pjesën e pasme të ndërtesës. Midis ndërtesës dhe makinës ishte një kuti, dhe ajo mund të dëgjonte se macja ishte atje.
Gruaja kishte pak frikë të hapte, ajo nuk e dinte se çfarë do të gjente. Ajo hodhi syt brenda dhe mbeti pa fjalë. Dy palësytë pa fajshën për shikonin brasht, njëra palë ovale dhe me të qara vertikale, tjetra e rumbullakët. Njëra i përkiste një macje, tjetra një foshnjeje. Me herë gjatë ditës, kur macja doli jashtë, ishte sepse dëgjoj një familje duke qarë. Djalin e kishte lënë jashtë në një kuti dhe i po ngrinte nga dalë për vdekje. A i kishte një batanie që e mbulonte, por nuk ishte se si të kishte mbjetuar për shumë gjatë. Kur macja e gjeti ndodhje pa imagjinueshmja, ishte si kur masha e kuptoj që foshnja e pafuqishme kishte nevoj për ndimën e saj. A i u fut në kuti dhe u përkullë rreth foshnjës duke ngrohur atë. E qara e ti u qetsua dhe e zuri gjumi. Ajo duke si i sinte ngushëllim, por macja dinte se do t'i duhej më shumë ndihmë për të shpëtuar djalin e vogël. Kjo është arsyeja pse ajo filloi të mjaulloste në momentin kur dëgjoi një nga miqtë e saj që vinte për ta kërkuar. I rena një banes tjetër e futi foshnjën dhe macën brenda atje ku ishte ngrohtë. Ata shpejt telefonuan departamentin e urgjencës për të ardhur dhe për të kontrolluar fëmijën. Mjekët e ndihmës mbërritën me një herë më pas. Ajo që gjetën ishte një foshnjë që ishte shëndosh dhe e kujdesur. Ai kishte edhe pelena dhe ushqim shtesë me vete në kuti. Ishte shumë e çuditshme, thuajse duke sikur kishte një familje që kujdesej për të, me përjashtim të faktit që mbeti e braktisur jashtë në të ftohtë. Mjekët duhej ta çonin në spital për të ekzaminuar më tej, por Masha nuk ishte plotësisht e sigurt se u besonte këtyre njerëzve të çuditshëm që të kujdeseshin për fëmijën e saj. Ai vrapoi pas tyre për të siguruar që ai ishte i sigurt. Ajo e ndoqi ambulancën derisa u zhduk dhe më pas u kthye. Pasi mjekët u larguan, ajo meritonte gjithë dashurinë dhe vëmendjen që mund t'i jepnin. Në spital ata zbuluan se foshnja ishte më pak se 12 javëshe, por ai ishte i shëndetshëm dhe dikush ishte i kujdesur për të para se ta braktisë. Ata nuk e kuptuan se çfarë ishte ju prindërit e tij ta linin ashtu në të ftohtin e acart, por ata e dinin se ai nuk do të kishte dalë mban ditën pa i shpëtuar jetën maca. Tani ai kishte një shans për të jetuar, ndërsa mjekët dhe policia përpiqeshin të kuptonin se çfarë ndodhi me familjen e tij dhe të identifikojnë persona që e lanë në mëshirë të fatit, dhe të mos kishte qenë macja, ai do të ngrinte nga i ftohti. Sa për Mashën, familja e saj në pallate kishte ditur gjithmonë se ajo ishte një mace e veçantë, por tani e dinin që edhe ajo ishte një hero. Ata u siguruan që ajo të trajtohej me gjithë dashurinë dhe respektin që meritonte. Edhe një herë disa prej tyre u përpoqën të bishsonin, por Masha nuk mundi të përqendronte të gjithë dashurinë e saj vetëm në një familje. I pëlqente të adhurohej nga të gjithë dhe të merrte gjithë vëmendje. Ajo gjithashtu e donte lirinë që kishte duke bredhur në të gjithë pallatin dhe duke vizituar ku të donte. Pra në vend të kësaj, ata e lejuan atë të jetoj në mënyrën që ajo preferonte, por u siguruan që ajo të merrte të gjithë ushqimin e saj të preferuar për pjesën tjetër të jetës së saj. Macja i meritoi vëmendjen e të gjithëve. Fundja për shkak të kësaj, një djalë do të mund të kishte një jetë. Ajo tregoi se herojt nuk vinë gjithmonë vetëm te njerëzit, por edhe te kafshët. Me shpresë ju pëlqeu kjo histori, ju ftojmë të bëni subscribe kanalin ton dhe të klikoni zilin për më tepër video si kjo.